60 rinj shqiptar kanë fituar bursë për të studiuar në Turqi. Në ceremoninë organizuar para udhëtimit të tyre drejt Ankaras, ambasadori i Turqisë në Tiranë, Murat Ahmet Yoruk, tha se studentët do të jenë urlidhëse mes dy shteteve, duke forcuar edhe më tej bashkëpunimin dhe miqësinë. Ashtu siç ne e kemi parë veten këtu si në shtëpinë tonë të dytë, jam i bindur që edhe ju, kur të shkoni në Turqi me vëllezrit tuaj, do ta ndjeni veten si në shtëpinë tuaj, me miq të afërt që do të krijoni. Ambasadori i vlerësoi si të shkëlqyera dhe strategjike marrëdhëniet Shqipëri-Turqi. Në bazë të marrëdhënieve strategjike që kanë të dyja shtetet, në vijim do të ketë investitorë shumë më të mëdhenj në fusha të ndryshme. Diplomati turk tha se gjatë 3 dekadave të fundit në Turqi janë diplomuar më shumë se 2000 studentë shqiptarë.